Ministria e Mbrojtjes ka zhvilluar në rinas ditën e hapur të stërvitjes së përbashkët shqiptaro-britanik Albanian Lion 2014 me qëllim për të afruar publikun me forcat e armatosura. Në një ceremoni ku morën pjesë krerët më të lartë të ushtrisë shqiptare, familjarët e ushtarëve patën mundësi të njohin nga afër mënyrën se si stërviten trupat tona dhe mjetet me të cilat po zhvillohet stërvitja Albanian Lion 2014. Për zëvendës ministrin Dritan Hila, aktivitetet e kësaj natyre janë të rëndësishme për të krijuar një lidhje mes qytetarëve dhe forcave të armatosura.